Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Euronews. Zullbeni, unë jam Mirela Milori, ju unjo me lajmet kryesore. Është zhvilluar sot mbledhja e Komunitetit Politik Europian në Ungari, ku i pranishëm ishte edhe kryeministri Edi Rama, kreu i qeverisë shqiptare gjatë një konference për shtyp të përbashkët me homologun ungarez Viktor Orban, u shpreh se vendi i Shqipërisë është në Bashkimin Europian. Kandidatja për komisioner e zgjerimit të Bashkimit Evropian, Slovenia Marta Kos, thotë se Shqipëria mund të përmbyllë bisedimet për antarësimin në vitin 2027. Në seancën dëgjimore në Parlamentin Evropian, Kos u shpreh se pas 10 vitesh ekziston një mundësi reale për të afruar në Bashkimin Evropian, Malin e Zi dhe Shqipërinë. Presidenti Joe Biden i drejtua kombit lidhur me rezultatin e zgjedhjeve presidenciale, pavarësisht të humbjes së demokratëve përballë republikanit Donald Trump. Biden tha se ai po lë presidencën e ekonomisë më të fortë në botë. Pas disa javësh protesta dhe përplasjesh fizike, ditën e sotme seanca e kuvendit ka vazhduar normalisht. Deputetët e përjashtuar u ndaluan të hynin në sallë pasi gjykata administrative hoqi përjashtimin nga jeta parlamentare. Ndërkohë debatet në seancë kanë vazhduar për buxhetin. Një rast i rënd abuzimi është shënuar në Sheqeras të Maliqit. Policia shpall në kërkim autorin e dyshuar, pronarin një magazine ku ndodhte abuzimi ekskluzivisht për Euronews Albania. Familjarët e 43 vjeçarit mohojnë akuzat. Autoriteti konkurrencës nis hetim për tregjet e fruta perimeve në disa qytete kryesore të vendit. Dyshohet se kompanitë që drejtojnë tregjet me shumicë kanë rritur në mënyrë fiktive çmimet e produkteve. Nisi përgjërësish me lajme, do të përmbyllin bisedimet për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian në brënda vitit 2027. Është ky premtimi që ka dhënë në Parlamentin Evropian kandidatja për komisionere zgjerimit Slovenia, Marta Kos. Kandidatja për komisionere të zgjerimit të Bashkimit Evropian, Slovenia Marta Kos, ka deklaruar se Mali i Zi dhe Shqipëria mund të përmbyllin bisedimet për antarësim në blok deri në vitin 2026 dhe 2027, duke folur në një seancë dëgjimore në Parlamentin Evropian, ku kërkoi pëlqimin e eurodeputetëve për të marrë postin e komisionerës për zgjerim. Kos tha se do të jetë përkushtuar në përshpejtimin e procesit të zgjerimit dhe se vendet kandidate do të antarësohen në Bashkimin Evropian në bazë të meritave dhe përmbushjes së reformave. Sot për herë të parë pas 10 vjetësh, ekziston një mundësi reale për t'i afruar një apo dy vende nga fundi i procesit të negociatave. Mund të ndodhë që ne mund t'i mbyllim negociatat me Malin e Zi, t'i mbyllim të gjithë kapitujt deri në fund të vitit 2026, me Shqipërinë deri në vitin 2027, tha ajo. Një tjetër çështje e rëndësishme për të cilën është pyetur Slovenia Marta Kos në seancën dëgjimore, ka qenë edhe ideja për shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë, për të cilën është shprehur kundër. Sa i përket shkëmbimit të territorit, jo, Komisioni Evropian dhe unë, nëse konfirmohem, nuk do t'i ndjekim këto tendenca, ka thënë ajo. Kos theksoi se gjatë mandatit të saj, nëse do të emërohet, do të ngul këmbë që edhe Bashkimi Evropian t'i mbajë premtimet ndaj vendeve në procesin e zgjerimit. Kryeministri Edi Rama pret që Shqipëria të antarësohet në Bashkimin Evropian brenda kësaj dekade. Në takimin me Komunitetin Politik Evropian në Hungari, Rama shtoi se bisedimet janë në drejtimin e duhur dhe fal mundësisë që ka krijuar presidenca hungareze këtë vit. Bashkimi Evropian nuk mund të ketë dy kufindarës në Evropë dhe Ballkani Perëndimor duhet të jetë brenda hartës në të njëjtën ngjyrë. Me këtë qasje, Kryeministri Edi Rama ka thënë nga Hungaria se është shpresë plot që antarësimi i Shqipërisë të bëhet brenda vitit 2030. Jam optimist për të ardhmen e Shqipërisë, vendi së cilës është në Europë. Do luftojmë çdo ditë, na është hapur një rrugë e re fal presidencës hungareze. Jemi në bisedime për antarësim dhe shpresojmë që do të jemi gati të antarësohemi brenda kësaj dekade. Europa nuk mund të ketë dy kufi, edhe Ballkani Perëndimor duhet të jetë pjesë e saj. Në deklaratën e përbashkët me kryeministrin Viktor Orban pas takimit të Komunitetit Politik Evropian, Rama tha se Bashkimi Evropian tregoi se është më i bashkuar se kur pas pushtimit që ndërmori Putin në Ukrainë. Më duhet ju them se deri shumë vite më parë ky bashkëbisedim me Bashkimin Evropian ishte i paimagjinueshëm. Ka një sër arsyesh dhe natyrisht Putin ishte një prej tyre sepse zgjoi fort BE-n. Por më duhet të them se në këtë forum dhe në atë çfarë po ndodh edhe me Komisionin Evropian, planin e rritjes dhe integrimin gradual, jemi në një etapë shumë inkurajuese. Mbrojtja e kufive nga emigracioni masiv, paqja globale dhe mundësitë për një të ardhme të sigurt të Evropës ishin pjesë e diskutimeve në samitin e mbajtur në Budapest me të gjithë liderët e Evropës.
Nga ana e tij, homologu hungarez tha se Bashkimi Evropian duhet ta krijojë vetë paqen dhe nuk mund të presin nga Shtetet e Bashkuara. Kalimi për shtetit nga demokratët tek republikanët në Shtetet e Bashkuara do të bëhet në një klim të qetë, ka qenë ky premtimi i presidentit Joe Biden, i cili në fjalimin e parë pas mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale ka pranuar humbjen. Presidenti në ikje e Shteteve të Bashkuara, Joe Biden, ka pranuar humbjen e demokratëve në zgjedhjet presidenciale dhe ka premtuar një tranzicion të qetë të pushtetit tek republikanët. Për disa është koha e fitores, për të tjerë është koha e humbjes. Një vend zgjedh një lider apo një tjetër dhe ne e pranojmë zgjedhjen që vendi ynë ka bërë, ka thënë Biden. Në fjalimin e parë pas humbjes të mbajtur në kopshtin e trëndafilave të shtëpisë së bardhë, presidenti ka përcjell mesazhin se nuk mund ta duash vendin tënd vetëm atëherë kur fiton, sikurse nuk mund ta duash fqinjen vetëm atëherë kur të lëvizis. Më pas ai ka dhënë garancinë e tij për një kalim paqësor të pushtetit tek presidenti zgjedhur Donald Trump, me të cilin një ditë më parë zhvilloi një bisedë telefonike ku i premtoi një gjë të tillë. Unë do të bëj detyrën time si president, ka theksuar Biden, i cili u ka drejtuar edhe një mesazh mbështetësve të tij. Ne humbëm këtë betejë ndaj Amerika e ëndrave, tuaja ju kërkon të bëheni të fortë. Zoti ju bekoft ju të gjithëve dhe Amerikën, ka shtuar Biden. Ai ka përshëndetur me një puthje të pranishmit në radhën e parë të cilëve ndodhej dhe mbesa e tij. Kemi një lidhje me Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani, na bashkohet Akri Çipa, ekspert i politikës së jashtme. Mirëmbrëma Akri. Mirëmbrëma. Kënaqësi kemi ju. Atëherë, si është atmosfera këto dy ditë në Shtetet e Bashkuara? Si ndjehen demokratët që nuk fituan, si ndjehen republikanët që kanë marrë edhe një votë popullore të ndjeshme? Po, kampi demokrat normal është i zgënjur, nuk pritej një humbje dhe një humbje kaq e thellë, mbi të gjitha në rang vendi, kështu që kanë filluar madje që tani të drejtojnë gishtat, kush e ka pasur fajin, qofse zoti Biden, që utroi që pak më vonë nëse duhet nga gara, qofse zonja Harris, e cila nuk arriti të krijonte diferencën e nevojshme me administratën aktuale Biden, ose dhe nuk arriti të portretizonte një fushat dhe një agendë më tërheqëse për një pjesë të madhe të votuesve amerikanë. Zoti Biden nuk kërkoi të inkurajonte sa do pak sot demokratët tek fjalimi ku pranoi dhe humbjen e demokratëve, u tha se pengesat janë të pashmangshme, por dorëzimi është i pafalshëm, duke u dhënë një mesazh për nevojën e ripërtëritjes së partisë në teksa do filloj administrata Biden dhe teksa do kemi për vetëm pak kohë për 2 vjetë do kemi zgjedhje mes mandatit atje. Në kampin republikan nga tjetër është një situatë prej ndryshe, në të gjitha shkallët e kampi republikan ka një lloj gëzimi, duke marrë parasysh se jo vetëm presidenca u fitua, por edhe senati, dhe gjasat janë që dhe dhoma e përfaqësuesve të qëndroi në kampi republikan, kështu që do ketë gati një pushtet absolut pak në për 2 vite, qoftë në pushtetin ekzekutiv, qoftë në atë legjislativ. Në fakt, kjo fuqi që Trumpi po merë duar në këto 2 vite, republikanët por Trumpi, sepse dhjetë që a ishë njëri i vendimeve të forta dhe nuk është se merë vendime kolegjale, pra është njëri që dhe në vetë parë me vendime të caktuara. Mendojnë që mund të sjeli pasoja në një politik të ashpër dhe të fort të ti, do të qeverisi këto 2 vjetë me dorë të fort për të arritur që të kaloj të gjitha ato që a i mendojnë se duen kaluar, por kësa e radhe të bëj fakt të kryer sepse demokratët nuk kanë vot blokuse me të. Për hirtë së vërtetës po, për shkak se në ndryshim në 2016 vjen me një mandat të fort popullor. Në 2016 vërtet fitoi kundër ish sekretares Clinton, por zonja Clinton mori më shumë vota në shkallë kombëtare. Ndërsa kësaj rade vjen me një bazë shumë të fortë, duke qenë se mori disa miliona vota më shumë se zonja Harris, presim që të përfundojnë numërimet e gjithë Shtetet e Bashkuara, por do të jetë në avantazh në shkallë kombëtare dhe duke fituar tashmë edhe dy dhomat e Kongresit, duke në marë parasysh që se qëndronë trendi aktual për dhomën përfaqësuese, do të ketë një mandat të plotë për të qeverisur, një agendë impenjative dhe ambicioze besoj, qoftë në raport me politikat e brendshme, duke filluar në politikat ekonomike dhe fiskale, ku ka dhe një prioritet të ri për shkak të skadimit një pjesë të reformës që ndërmori ai gjatë mandatit parë, e cila ndodhi në fillim të vitit të ardhshëm, qoftë në politikën e jashtme, ku ka premtuar ndryshime deri diku edhe radikale në krahasim me atë që ka qenë administrata dhe politika jashtme në drejtimin e zotit Biden.
do të jetë shumë interesante dhe fan ka filluar tashmë spekulime se kush do të jetë pjesa e administratës së ardhshme. Zoti Trump ka emra të cilët qarkullojnë, qoftë për postet të ndryshme sekretarësh, qoftë në shtëpinë e Bardhë dhe në Këshillin e Sigurimit, ku do të ketë mjaft interes për parë se si do të jenë pikërisht ta aktorë të cilët vinë me një bagazh të caktuar, por vinë edhe me ide të reja në raport me ato që do të shtyjë përpara zoti Trump. E qartë, Elon Musk është një ndër njerëzit që po qëndron pranë ti, në fakt burime për Euronews Albania nga Washington na bën dije që nuk do të jetë pjesë e kabinetit si sekretari dedikuar, por do të jetë ndoshta një këshilltar apo një njerëz pranë Donald Trump. Si shikon këtë aleancë mes njeriu më të fuqishëm të botës politikisht, siç është Donald Trump, dhe njeriu më të fuqishëm të momentit në botën virtuale dhe në botën reale, siç është Elon Musk? Është një sinergji interesante, në fakt, ku se cili e ka shfrytzuar tjetrin për interesat personale. Zoti Trump ka shfrytzuar zotin Musk në radhë të parë për aksesin mediatik dhe në rrjetet sociale me gjitha, në rrjetin X, të cilin e ka nëpërmjet si zoti Musk, për të fituar më shumë vizibilitet, për të tërhequr dhe një pjesë të atyre votuesve të cilët mund të mos kenë qenë aktiv ose mund të kenë pas simpati për të, por nuk ishin të bindur që të shkojnë te kutia e votimit, për të mobilizuar sa më shumë të mundur. Nga ana tjetër ka shfrytzuar dhe resurset e mëdha financiare të zotit Musk. Ky fundit i ka vënë ato në shërbim të fushatës së zotit Trump, mbi gjitha në shtetet e lëkundura, shtetet kyçe, ku mungon të një infrastrukturë nga një pikpamje më konkrete e fushatës republikane, dhe nëpërmjet grupimeve të ndryshme, qoftë America PAC të themeluar dhe përdet nga i, qoftë nga grupimet e tjera që ka financuar zotit Musk, ato kompensua me lojë në teren, duke mobilizuar votuesit për të vajtur të kutia e votimit. Zoti Musk, duke si nga ana tjetër, ka dhe disa ambicjet personale, politike, e ka gjetur zotin Trump si një medium për të arritur deri në të shkallë të angazhimit të tij politik, dhe fakti që nuk po i zhbën këto, madje vetëm dje konfirmoi që organizata e tij America PAC do vazhdoj të jetë aktive dhe do të synoj të përfshihet në zgjedhjet mes mandatit 2026, tregon për ambicjet e tij të mirëfillta politike. Nga pikpamja e përfshirjes në administrat, mbetet për kuparë, por ajo çfarë ka deklaruar dhe ka diskutuar publikisht zoti Trump dhe zoti Musk, ka qenë një lloj angazhimi zotit Musk për të rreguar burokracinë, sikur se ka thënë ai, për të rritur transparentën në qeverisim dhe për të eliminuar ato agjenci ose institucione të cilat i ka quajtur të tepërta ose i ka quajtur penguese për inovacionin dhe zhvillimin ekonomik të Shteteve Bashkuara. Pra për të rritur eficiencën e qeverisë do të ketë një pozicion të kësaj natyre me sa dihet, me sa kuptohet, megjithatë presim vendimin e fundit të Trumpit, i cili dihet që ka vendime të forta edhe të sekondës së fundit. Kamala Harris mbajti një fjalim dje, fjalimin përpara mbështetësve të saj. Ishte një fjalim ku pavarësisht se thuaj që nuk do dorëzohemi, ajo theksoi kalimin paqësor të pushtetit. Demokratët po qëndrojnë në pozitat e tyre sociale, paqësor. Mendoj që kësaj radhe, pavarësisht se si është situata, që demokratët nuk është se kanë dhe ndonjë gjë në dorë, sepse votat nuk i kanë në të dyja dhomat e Kongresit Amerikan, mendoj që kësaj radhe do të ketë një bashkëpunim dhe një mbështetje për Trumpin, pavarësisht gjithë shkaj që ndodhin fushat dhe ideve të kundërta që kanë? Besoj se po, në fakt ky mesazh i demokratëve rezonon mjaft me atë diskurs që kanë ndjekur në fillim zoti Biden kur po kandidonte për një mandat dytë dhe më pas zonja Harris kur e zëvendësoi atë për të theksuar norma demokratike, për të theksuar respektimin e institucioneve dhe të ndërimit të paqes të pushtetit. Kështu që mesazhi i tyre është normal dhe besoj se rezonon edhe me vetë bindjen që kanë këta aktor politik në skenën amerikane. Për sa i përket tranzicionit, do të jetë në fund të ditës në dorë të zotit Trump. Mendoj se gatishmëria e shprehur edhe sot nga zoti Biden është i qartë për të kontribuar sa më shumë të mundur që tranzicioni të bëhet i lehtë, por do të jetë një vendim i fushatës së zotit Trump. Në 2016, pasi fitoi zgjedhjet kundër zonjës Clinton, ishte një refuzim i republikanëve për t'u angazhuar me demokratët, për shkak se nëse tranzicioni vjen sipas strukturës specifike qeveritare që shërben për tranzicionin, ka disa limitime në raport me financimet që mund të vinë për inaugurimin dhe për entitetin që ndërmerr tranzicionin, dhe nga tjetër ka edhe një sër limitimesh të tjera ligjore. Kështu që do të jetë në dorë të republikanëve, mendoj, dhe do të jetë pjesë e strategjisë së zotit Trump, duke dashur ai do të marrë një vendim që të jetë sa më i shpejtë ky proces, në mënyrë që kur të inaugurohet në 20 janar të hyjë direkt në shtëpi me një agjendë dhe me një kapacitet për të vepruar mbi atë agjendë.
E qartë, mendon që se si do t'jetë qasja e administratës së re republikane ndaj faktorit shqiptar në rajon? Dhe më pas flasim konkretisht për Shqipërinë dhe për Kosovën, por është dhe Maqedonia e Veriut, janë shqiptarët në Malë të Zi, pra si e shikon qasjen e re amerikane ndaj faktorit shqiptar? Mendoj se në Ballkan në përgjithësi do ketë një vazhdimsi në raport me politikën, duke pasur si prioritet kryesor ruajtjen e sigurisë dhe stabilitetit, një politikë e cila për hirtë të së vërtetës ka qenë administratën e parë të zotit Trump, ka qenë në administratën Biden dhe nuk mendoj se do të ndryshojë. Ajo çfarë mund të përpiqet të shtyjë pak më përpara një administratë e re Trump është elementi ekonomik, bashkullimi ekonomik dhe ndoshta edhe rritja e investimeve amerikane në rajon, duke dashur të përzgjedh këtë zonë si një zonë specifike për tërheqjen dhe kapacitetet investuese amerikane dhe duke dashur të largojë sa më shumë të mundur ato fuqi të cilat mund të kenë edhe synime malinje ndaj rajonit, fuqi të treta të cilat mund të kenë qëndrime jo në vijim me synimet e rajonit për të integruar në Bashkimin Evropian dhe në strukturat euroatlantike. Mendoj se fakti që do të ketë në administratë, sikur se janë gjasat personat të cilët ka qenë përfshirë rajonin, kanë një uritë të theuara për situatat dhe për dinamikat rajonale, është pozitive, do të japë një mundësi ndoshta që të kemi pak një ngritje të vëmendjes ndaj rajonit Ballkanit, por duke pranuar faktin që nuk është rajon prioritar, aq më shumë po kemi zhvillime në Europë, sikurse janë luftrat në lindjet e Europës me Ukrainë e Rusinë, por edhe në lindjet meske të cilat kanë një ndikim të drejtë për drejtë në kontekstin më të gjerë rajonal. Për sa i përket faktorit shqiptar, mendoj se është një pozicion të mirë, jo vetëm për të vazhduar këtë lloj ndërveprimi me Shtetet Bashkuara, që ka qenë konstruktiv, jo vetëm për Shqipërinë, por për faktorin shqiptar në përgjithësi, duke përfshirë edhe Kosovën dhe trevat e tjera shqiptare, por nga pikpamja tjetër, Kosova ka nevojë, është një situatë pak më delikate, ka nevojë për një ndryshim qasje deri diku mendoj dhe një lloj kalibrimi më të mirë të mesazhit dhe bashkëpunimit me Shtetet Bashkuara në mënyrë që të ketë një marrëdhënie konstruktive dhe një marrëdhënie që të çojë në arritje atyre objektivave afatgjata, sikurse janë përbyllja e dialogut me Serbinë në radhë të parë dhe pastaj integrimi në komunitetin euroatlantik. Dakord, por ndoshta një afrim me Rusinë, dëshira ndoshta e Trumpit për të ulur tensionet me Vladimir Putin, mendon që mundet për një deduksion logjik të sjellë një zbutje të raportit me Serbinë dhe Kosovën e vendos ndoshta në një situatë jo të favorshme? Po, në rrath parë mendoj se është e vështirë që të ndodhë një zbutje e marrëdhënie me Rusinë pavarësisht dëshirës së zotit Trump, është një strategji të cilën ai e provoi dhe mandatet e tij parë, kur kishte një situatë mjaft më të çfirët dhe mjaft më pozitive në raport me Rusinë, për shkak se nuk ishte ende një luftë kaq aktive, sikurse është sot. Rusia kishte filluar agresionin ndaj Ukrainës në 2014, por zoti Trump zgjodhi një qasje pak më pajtuese dhe dialoguese me zotin Putin, por dhe administrata e tij me administratën e Kremlinit. Dhe fakti që nuk patëm ecje përpara në atë moment kur ekzistonin dhe konditat më të mira, mendoj se nuk do të ketë mundësi tani kur kemi një qasje shumë më ballafaqëse ndër ne dy fuqive. Rusia ka një ndërvarësi tashmë të madhe me Kinën, edhe përpjekja dhe strategjia fatgjatë për ta shkëputur Rusinë nga Kina, jo vetëm që nuk ka qenë efektive, por ka pasur efekt në kundër dhe ka çuar Rusinë gjithmonë më afër Kinës. Kështu që mendoj se në kontekstin e gjërë të gjërave nuk do të ketë dot mundësi të ndodhë një parafrim i tillë i Shtetit Bashkuar me Rusinë, pavarësisht vullnetit ose dëshirës së mirë që mund të ketë zoti Trump. Është një kontekst më i gjerë gjeopolitik nga i cili nuk do mund të shkëputet dot. E qartë, mirë, unë të falenderoj, Akri, për të gjitha informacionet që solle në studion tonë. Isha në këtë lidhje të drejt për drejt me ekspertin e politikës së jashtme, Akri Çipa, në këtë lidhje nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që ne do të ecim më tej, do është kryeministri Edi Rama që ka komentuar zgjedhjen e Donald Trump si president i Shteteve të Bashkuara gjatë një komunikimi me mediat përpara se të niste takimin e 5 të Komunitetit Politik Evropian në Budapest. Kreu i qeverisë shqiptare tha se Trump në mandatin e parë forcoi NATO-n dhe rikthimi ti mund t'jetë gjë e mirë për Europën. Nga Budapesti, ku ndodhet për të marrë pjesë në takimin e 5 të Komunitetit Politik Europian, kryeministri Edi Rama komentoi edhe zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara
dhe rikthimin e Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë. Duke u përgjigjur interesimit të gazetarëve për impaktin që do të ketë për botën e veçanërisht për kontinentin evropian në rikthimin e Trump, Rama tha se nuk ka asgjë për të shqetësuar, pasi sipas tij, në mandatin e parë si president i SBA, Trump e forcoi NATO-n dhe fitoria e tij më 5 nëntor mund të jetë një lajm i mirë për Europën. Përvoja më thotë që kur Trump ishte president dhe të gjithë thonin se NATO do të bëhej më e dobët, NATO ja u bë më e fortë. Kështu që le të shohim dhe le të mos bëhemi histerik përpara se të shohim realitetin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk mendoj që kjo do të jetë domosdoshmërisht diçka e keqe për Evropën. Mund të jetë një gjë shumë e mirë për Evropën. Kryeministri shqiptar nuk pranoi që të përgjigjej gazetarëve në Budapest në lidhje me zbatimin e marrëveshjes me Italinë për pritjen e emigrantëve afrikan, duke e kaluar pyetjen homologës së tij italiane Giorgia Meloni. Pyesni Gjorgjan se po vjen tani. Gjatë këtij prononcimi, Rama tha se në takimin e radhës të Komitetit Politik Evropian në Shqipëri, prioritet do të kenë temat e sigurisë, por edhe ajo e ndryshimeve klimatike. Po marrim stafetën këtu për takimin e ardhshëm të Komunitetit Politik Evropian në Shqipëri gjysmën e parë të vitit që vjen, dhe sigurisht ka shumë gjëra për të diskutuar. Ndryshimi i klimës është i kudogjendur dhe në krye të përparësive të vendeve evropiane, sigurisht, por ka edhe çështje të tjera për të diskutuar. Në takimin që po zhvillohet këto ditë në kryeqytetin hungarez Budapest, marrin pjesë 47 krerështetesh e qeverish nga gjithë Europa, ku diskutimet janë përqendruar mbi sfidat e sigurisë, migracionit, energjisë, transportit dhe tregtisë globale. Mirë, do të kemi tani përsëri një lidhje me Shtetet e Bashkuara. Është Baton Axhiu, gazetar, analist. Atje Baton, përshëndes. Përshëndetje. Atëre, do të doja të dija një opinion të parë për fitoren e Donald Trumpit, një fitore shumë e thellë në fakt, një fitore e ndjeshme, një fitore që mori dhe votën popullore, ka siguruar të dy dhomat e Kongresit. Si e sheh një vot të tillë të amerikanëve për Donald Trumpin? Unë e shoh nga leximi, jo nga përvoja amerikane, të më thënë, por kur e prek edhe këtë lexim, kujdesshëm me shesë se ka filluar një periudhë rene në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, periudhë që shumë kush këtu e quajnë Trumpizëm të fortë. Pra arsye se të gjitha gjeneratat janë përfshirë në votën kundër demokratëve, ose më mirë themi për Trumpin, i cili realisht kujdesshëm ka arritur dhe befasueshëm ka arritur që të bindë votuesit e ri, të bindë votuesit të moshës e mesme dhe të shtyrë, po themi që ajo është e ardhmja e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe demokratëve ju vyen ose ju duhet një reformë rënda, për arsye se kanë qenë të kapur nga familje ose nga grupacione politike që kanë qenë jashtë qeverisjes. Fjala është për Obamët dhe Clintonët, të cilët kanë influencuar në politika të tyre dhe shpesher kanë vendosur për kandidatet cilët në një mënyrë apo tjetër kanë qenë produkti i këtyre dy familjeve, ose influencës të tyre. Tashmë, Trump ka vendosur një vot popullore shumë serioze, mbi 5 milion, duke i marrë edhe gjitha institucionet, dhe duke paralajmëruar se ky mandat i Trumpit është historik dhe nuk ka nevojë që të mendoj për të ardhmen e tij si ose për mandatin e dytë. Dhe kjo i bie që Trump do të vendos kritere historike për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për vetveten si lider. Dhe kriteret që kanë vendosur gjithashtu kanë bëjnë me lojalitetin. Trump në mandatin e ti ka bërë një marveshje me republikanët për të vendosur njerëzit në postet caktuara. Kurse këtë mandate ka besushmërinë, lojalitetin si kriterët kryesor. E qartë. Po.
Do doja të dija një opinionin tënd. Këto dy vjet janë deri në zgjedhjet e ardhshme të mesit të mandatit për dhomën e përfaqësuesve dhe për Senatin. Por këto dy vjet ka një fuqi absolute sepse demokratët nuk e kanë votën e tyre bllokuese në asnjë nga dhomat. Mendon që në këto dy vite ai do të shtrojë strategjinë e tij për pikat kyçe më të forta që janë ekonomia, imigracioni, për të folur pak më vonë për gjeopolitikën dhe si prekemi ne pastaj nga e gjithë kjo? Po, sondazhet kanë qenë të paracaktuara realisht për fitusin, për asy se nëse e keni parë të dy sondazhet para zgjedhjeve, 70% e Amerikanve kam pas probleme ekonomike serioze dhe kam pas probleme me mirëqenin. Bile figura kryesore, ose po themi simbolika kryesore e rramjes e ekonomisë familjare ka qenë një pulën ngrirë, e cila dikur ose vetëm para pandemisë ka kushtuar $11, sot është $30. Dhe kjo ka qenë një prej shqetësimeve kryesore që ka qenë një lloj simbolike e rramjes së mirëqenies. Trump realisht nifet për se gjatë kohës së tij numrit papunëve ka ra në pikat minimale. Kurse Biden dhe Kamala, që për Kamalën flitet se shumë rrallë ka dalë nga zyrja në shtëpinë e bardhë dhe shumë rrallë është pa me të tjerët dhe e interpretojnë si Kamalën si një grua e cila është vendosur aty që të jetë e influencuar sa ma shumë e mundshme nga këto lobet ose nga, po themi, figurat mitike të partisë demokratike. Ajo që është më rëndësi, që prioritetet nga ajo që flitet për njerëzit se kush do tjetë në shtëpinë e bardhë dhe afër ti, për flitën figura serioze, dhe nga figurat që përflitet, tregon se Trump realisht është i përcaktuar fort për gjeopolitikën dhe për të bërë historinë në mandatin e tij. Sidomos për luftën në Ukrainë, për raportin me Kinën dhe sidomos çështjen e Taiwanit. Pastaj Ballkani dorën zanë nuk përmendet shumë, por ajo ka një shprehje që thotë ne do ta, se nuk e dija, keni marrë informacionin se dje të gjitha lëndët e Jack Smithit më nuk do të trajtohen dhe administrata Trump do t'i heqë nga rendi ditës. Fjala është edhe për ato të mbrashme, edhe për ato të jashme. Kjo nën kupton diçka për gjykatën speciale, edhe pse nuk është përmendur specifikisht. Dhe kjo tregon që të gjithë këtu për vitin që lufta në Ukrainë tashmë e ka një fund, e ka një kohë kur do të merë fund, ajo është fundi marsit, fillimi i prillit, vetëm 2 muaj pasi të inaugurohet presidenti, dhe të gjithë po punon, ose janë duke punuar, sidomos Rubio, një prej njerëzve kryesorë të Trumpit, në që pretendon se marrveshja Rusi-Ukrainë do të përfundoj, dhe si që e quen këta, nuk do të ketë vdekjet pa nevojshme në betejen e Ukrainës. Ndërkohë që kanë filluar për flitën dhe emrat e parë për kabinetin qeveritar të Trump, duke ju referuar vetëm spekulimeve mediatike dhe burimeve që Euronews ka, thuhet se mund të jetë sekretari i mbrojtjes Pompeo, agrikultura i kalon Kennedy-t, Elon Musk që është një njeri shumë pranë Trumpit mund të ketë një rol të posaçëm në qeveri, në kreatë të si këshilltar për eficiencën qeveritare, me gjitha të gjithësi them që janë spekulime, dhe për sekretarin e shtetit janë 2 kandidatura, Rubio or Grenell. Tani, Kosova për balë këtyre 2 kandidaturave, si e sheh baton, nëse do tjetë njëri për tyre sekretar shtetit? Unë nuk besoj që Grenell do tjetë sekretar shtetja, e ka një qështje të hapur në kongres, edhe pse kongresin e udhëheqin republikanët, dhe ka përshkak të influencës politike të ti
në biznesin e Ballkan. Dhe kjo çështje ka qenë ose u është dashur të hapet, por me qenë se po përfundojnë mandatet, unë nuk di si do të rrjedh kjo. Por për Grenell përflitet si do të jetë drejtor i sigurisë kombëtare, nuk e di cili është ky post brenda. Pa. Me shpjegu sakt se cili është ky post brenda shtëpisë së bardhë. Un kam informacion për tjerë kandidat të cilët përfliten, për Rubio flitet si sekret, si sekretar mbrojtjes, si ministër i jashtëm. Por megjithatë ne jemi të vegjël, por kemi çaj për shkak kohës së gjatë që jemi në këtë profesion. Kemi edhe ca lidhje, unë kam botuar në Albinion Post sa disa emra të cilat janë në listë që t'jenë, dhe si të mos është ajo e rëndësishme që Ivanka Trump bashkë me bashkëshortin e tij zherët nuk do t'jenë pjesë e kabinetit Trump dhe përflitet tu se për shkak të ikjes e tyre me 6 janar në krizën e madhe të shtëpisë e bardhë. Dhe edhe pse Trump nuk ka majtë ndonjë hatër mbetje serioze, me gjitha të hatër mbetja shijet, ata nuk janë pjesë e një këshillënje në kabinetin dhe ata... E qartë, për gjithë se si mos të mbetemi të emrat se mund të jenë spekulime mediatike dhe Trump, edhe po t'i hedhi vetë këto emra në sekund fundit bën një kolpo di fulmine, pra bën një shkoputje, bën një qka tjetër që kanë mëndje. Kosova dhe Shqipëria si është për balë këtë administrate, po. Ata që e dinë dhe që e njojnë, nuk besoj që e njojnë Trump, thuhet që ai mund t'i thuash 100 emra për momentin e fundit ai vendos vetë. Por unë nuk do të kisha dashur që t'jem së pari në lëkurën Albin Kurtit. Për arsye se do t'jetë figura edhe tragjike edhe komike në këtë histori, sepse njerëzit në shtetet e vogla pretendojnë që kanë fuqitë e madhe, dhe ndonjëherë kjo fuqi është brenda tyre është deluzive, dhe një deluzion i kryeministit Kosovës ka dorën zemër është shpërfaqur gjatë tyre 4 viteve, saqë Grenell publikisht thotë që ka pasur dëshirë që të ndëgjohet me kryeministrin e Kosovës, por ai s'ka dënjuar as të hapë telefonin, dhe të bësh me dikën me Amerikën kësisoj, dhe më thonë, është ta të mos kuptosh ashtë situatën gjithë politike, ashtë ta kuptosh vetë vetën dhe politiken që bënë, dhe pastaj vinë dënimet, dhe kryeministri i Kosovës në një mënyrë apo tjetër ka krijuar një, po themi një, jo hatër mbetje, po gati është armiqësi me institucionet edhe demokratë edhe republikanën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I ndihmoft Zoti, po më shumë po themi kështu se nëse përdori këtë tok fjalsh, por jam aq i brengosur për Kosovën saqë konsideroj që dhimbjen që ka shkaktuar kryeministri i Kosovës me politikat e tij, po shpresoj që nuk shkojnë te Kosova dhe qytetari i saj, le ta bartë ai vet presionin edhe pse është i, po themi, votuar me 51%. Qytetarët e Kosovës do të jenë të kujdesshëm, dhe sidomos ata që janë pragmatik ose oportunist gjithmonë gjatë proceseve zgjedhore, që janë diktues të realisht të votës kryesore, që të kenë kujdes se ka e qojnë votë. Në shkurt, mendon që Albin Kurti ka mundësi, qoftë edhe me këtë trysni që mund të vinë nga Shtetet e Bashkuara për largimin e tij, kjo gjë mund të ndikojë në votën e kosovarëve në shkurt për ta larguar Albin Kurtin? E para, ajo që është e rëndësishme, Mirela, është që çfarë do të bëj Trump, që siç thanë me atë frazën Ballkanin ose dialogun ta kthejmë në vitin 2019, kjo i bie që shihet se Trump ka atër mbetje për ato që i ka ndodhë kur janë dalojnë në Vjenë, në nënshkruesit e paqes në shtëpi të bardhë, dhe ja bëjnë të pamundur. Ai ndihet i ofenduar të kjo pikë, dhe me siguri që ai do të mundohet ta kthejë gjendjen atje. E dyta, ka një spekulim që me njëherë një vendim i State Departmentit
është që t'i heqë ambasadorët në gjykatën speciale, se prokurorët atje numërohen si ambasadorë, se s'ka, në Amerika nuk ka ligj për prokurorë ndërkombëtar, për asyqë se si një sistemet ndërkombëtare. Dhe ata janë të emëruar si ambasadorë dhe sekretari do t'a lënë në kamundësi seriozit që t'a lënë gjykatën speciale pa prokurorë. Në këtë rast, duke munguar këta prokurorë, atëherë shumë letë që Kuvendi i Kosovës mund t'a vendosë që ta kthej gjykatën dhe atë institucion në Kosovë, se nuk përmbushen kushtet kur të rigjen prokurorët për këtë çështje. Domethënë, ky është një farë modeli, por ajo që thëmë që jam i sigurt, domethënë që goditja me e madhe për votusit në Kosovë, po thëmë për votusit e Albin Kurtit, është fitoria Trumpit, pra syse publikisht dihet se ai ka një armiqësi serioze, edhe pse kjo është një armiqësi mes një të madhi edhe një të vogli, mos ta përdori atë Goljati dhe... E qartë me Davidin, po mendojnë që penalizohet... Me Davidin të figurën e famshme. Po mendojnë që penalizohet, do penalizohet Kosova nëse kjo atër mbetje Trumpit nuk është fshirë nga memoria me Kurtin. Do të bëj kurban dhe Kosovën, edhe statusin e saj, procesin e saj në dialog, pozitën e saj për balë Serbisë në rajon? Unë mendoj që demokratët e ka një farë tolerance në dialog, dhe ata provojnë. Të republikanë nuk e kanë këto. Dhe Kosova, ose votusit kosovarë, ose qytetarët e Kosovës, duhet të përcaktohen qartë. E dojnë dikë që të jetë humbës individual, apo dojnë vendin ku jetojnë. Këtu është përcaktimi dhe ata duhet të bëjnë të. Pyetja e fundit baton, mendojnë që do të hiqen non gratat e shpallura nga Shtetet e Bashkuara me ndryshimin e administratës, non gratat për në Shqipëri, flas, zoti Berisha konkretisht? Nuk është për fol kjo, unë nuk besoj që administratat, se ka non grata ose në listën e zezë që një kodë gjatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos në luftën e Kosovës, Macedonisë, ata njerëz kanë mbetë ashtu në listën e zezë dhe nuk janë hequr kur, dhe kjo është procedurë se duhet të shkojnë në kongreset, tash mos i përmendi përshikusit se nuk ju intereson procedura, por nëse do heqen, atëherë nuk do heqet për një njeri, atëherë do heqen o për gjithë o do të mbeten ashtu. Dhe kjo është administrat, ose kjo është president historik, që do të bëjë histori. Kjo nuk ka më ambicje për një mandat tjetër, se kjo mandatit ti është për të vendosë historin gati të tipit të jaltës, o ndoshtë edhe ma shumë, e kjo jalt mund të vendoset ma jo me evropianet, pra asy se evropianet të nuk përmendin si figura ose shtete që kanë një pesh në këtë mardhanje, por pesha e fjallorit ti është sikur në atë fjallimin, unë do të bëjë gjithë shka për botën me Xi dhe me Putin. Dorën zemër të bësh me Putin historinë, nuk është mirë, po kjo është Donald Trump dhe s'ke që përnë. Ajo është njeri pa parashikuar në atë që vendosë për tanë. E qartë, historik dhe surprizues do tjetë këj mandat, kjo është pak po e sigurt. Unë të falenderoj shumë baton. Kjo e para sigurt. Kjo e para sigurt për këtë dytën nuk ti. Po do të aprisim këto dy vitet e para njërë që aji është edhe i plot fuqishëm në dy domat e kongresit, edhe në gjykatën supreme ka influencën e ti, me siguri që do tjetë vetëm presim dhe shohim këto dy vjetë. Falenderoj dhe njërë baton, Agjiu, për qito këtë. Kur s'ka pas Amerika? Po, po. Amerika kur s'ka pas kësi autokracie në thojza të institucionë ku gjithë shka ju ta kanë një partije politike e këtë herë republikanët dhe kanë të gjithë. Rallë herë ka qënë që të dy dhomat dhe presidentit të jenë së bashku në dy vite dhe risa vjenë mesi mandatit, por gjithashtu duhet respektuar vendimi atyre Amerikanëve të cilët bëndë ndjeshëm diferencen nga pala për balë.
Unë të falenderoj shumë edhe njerë Baton për gjithë informacionet, opinionet që ndamë së bashku. Falenderit, isha me Baton Agjion në të lidhje të drejt për drejt nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për të folur naturisht për impaktin që do të ketë zgjedhja e Donald Trumpit, administrata e re republikane, jo vetëm në Shtetet Bashkuara, jo vetëm për njerëzit që jetojnë dhe kanë lidhje me këtë kontinent, por edhe për geopolitikën rajonale, në fokus naturisht është Kosova. Në fjalën e mbajtur në samitin e Komitetit Politik Evropian në Budapest, është presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila ka deklaruar se Kosova ka patur mbështetjen e çdo administrate të Shteteve të Bashkuara që nga fillimi i viteve 90 dhe beson se kjo mbështetje do të vazhdojë edhe me administratën e presidentit Donald Trump. Osmani deklaroi se Kosova do të kontribuojë në forcimin e marrëdhënieve euroatlantike, pasi një gjë e tillë është në dobi të sigurisë dhe paqes botërore. Duke folur mbi dialogun mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, Osmani theksoi se diskutimet po vazhdojnë me qëllim zbatimin e marrëveshjeve të arritura. Çfarë mendojnë deputetët shqiptar për rikthimin e Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë? A do të ketë një impakt në politikën shqiptare? Ndjekim. Fitoria e Donald Trump përballë Kamala Harris në zgjedhjet për presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës duket se ka krijuar dhe një entuziazëm në Shqipëri, sidomos tek të djathët, që shohin te ky triumf një lloj sinjali edhe për një ndryshim të mundshëm në politikën e brendshme shqiptare. Më entuziasti nga deputetët e Partisë Demokratike është Edi Paloka. Donald Trump ka vuajtur të njëjtat pasoja identike nga një drejtësi që edhe aty është emëruar nga George Soros dhe ka funksionuar dhe aty, siç ka thënë vetë Donald Trump, si armë në duart e kundërshtarëve politikë. Personi se nuk ketë ndonjë ndikim. Absolutisht që do ketë ndryshim. Optimist për impaktin e Trump në krye të shtëpisë së bardhë janë edhe Flamunoka me Ina Zhupën. Ka një impakt të gjithë të djathët ata që i thonë kombit, koma dheut, dhe familjes familje. Do të ketë shumë ndikim edhe në Shqipëri, në faktin se Partia Demokratike është parti, pjesë e partive si motra me Partinë Republikanë. Në të njëjtën linjë me ta është edhe aleati i Partisë Demokratike, Agron Duka. Ka një frymë pozitive për opozitën, sepse pretendohet që, më thënë, Sorosi, në përmjet ndikimit që ka pas faktën pretendimet, ka ndikuar negativisht në frymën opozitare edhe në Shqipëri. Ndërkohë, pa shumë komente, por duke i uruar fitoren Donald Trump, u përgjigjën demokratët e tjerë, Bardhi e Xhaferaj. I uroj vetëm suksese presidentit Trump edhe popullit amerikan. Unë do të kisha dëshirë që ky proces merrte zhvillime pozitive, por është shumë herët për të folur. Sa kaq, përgjigjet në radhat e deputetëve socialist janë më pak entuziaste në lidhje me efektin që vota amerikane më 5 nëntor mund të ketë në politikën shqiptare. Politikën shqiptare? Besoj. Amerika mbetet partneri ynë strategjik më i rëndësishëm. Unë mendoj për ai sa kanë rëndësi zgjedhjet në politikën e jashtme, nuk mendoj më shumë se kaq. Pra, që kemi vënë re në gjithë historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës është që politika institucioneve në përgjithësi ndaj vendeve mike, dhe siç është Shqipëria, një vend shumë mik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, në përgjithësi nuk ndryshon. Politika e jashtme ka disa baza, një nga thash dhe kush është në shpinë e bardhë, por unë nuk mendoj që të ndryshonin gjë. Ka dhe nga ata që nuk preferojnë të flasin për një temë të tillë. Rezultati zgjedhjeve në Amerikë do të ketë një impakt në politikën shqiptare? Suksese, urime Trumpit. Jo, s'ka. Nuk ndikojnë politikën shqiptare? Pa shumë pritshmëri nga ky ndryshim në shtëpinë e bardhë janë edhe demokratët e tjerë që theksojnë se SBA do të vijojë të ketë të njëjtat prioritete në Shqipëri. Asnjë lloj impakti nuk do të ketë për çështjet që intereson shqiptarëve. Spari, duhet ta them, lidhur me çështjen e antikorrupsionit, sepse kjo është çështja që impakton dhe do ta impaktojë politikën shqiptare. Sigurisht që nuk do të ketë asnjë lloj ndryshimi. Ne kemi dëshirë që gjërat e mëdha t'i quajmë si edhe të shtëpisë edhe personale, duhem t'i implementojmë këtu, por janë dy gjëra krejt të ndryshme. SPAK vendos të mos fillojë hetimet për djegjen e karrigeve të kuvendit në datën 30 shtator. 23 deputetë opozitës u kallëzuan nga policia e shtetit për shkatrim të pronës me zjarr në prokurorinë e posaçme. Pas disa javësh verifikime, në datën 1 nëntor, SPAK ka vendosur mos fillimin e hetimeve. Karriget u dogjën jashtë mjediseve të parlamentit pasi u spërkatën nga deputetët e opozitës me lëndë djegëse.
Gjykata e posaçme me apelit për korrupcionin dhe krimin organizuar lënë në burg ish avokatin Alban Bengasi, ai akuzohet se ka urdhëruar vrasjen e bashkëshortes së tij dhe do të vuajë dënimin prej 4 vitesh e 8 muaj burg. Krahas dhunës në familje, Bengasi shpallet fajtor dhe për grup të strukturuar kriminal dhe pritet të rikthehet në qeli. Emri Bengasi doli pas dëshmisë së bashkëpunëtorit të drejtësisë Nureddin Dumani, që tregoi se u pagua 120.000 euro për të dhunuar ish bashkëshorten e Bengasit. Nga hetimet ka rezultuar se Bengasi shfrytëzoi njohjet me shtetasin Festim Qoli dhe ky nën hetim si pjesë e grupit kriminal që më pas kontaktoi me Nureddin Dumanin për të realizuar planin. Ky i fundit, pasi ka mbajtur nën vëzhgim lëvizjet e ish bashkëshortes së Bengasit, ka informuar për vendodhjen e kësaj të fundit Elio Bitrin. Pas disa ditësh mbikëqyrje, Bitri e sulmoi pranë pallatit duke e goditur disa herë me grushta në fytyrë ish bashkëshorten e Bengasit. Një 43 vjeçar nga Mali që është shpallur në kërkim pasi dyshohet se ka abuzuar seksualisht për 4 vite me radhë me vajzën e mitur të shokut të tij. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në fshatin Sheqeras të bashkisë së Maliqit. Edison Sheme, babai i 4 fëmijëve, dyshohet se prej 4 vitesh ka abuzuar seksualisht me një të mitur, prej moshës 12 deri në 16 vjeçare. Vetëm ditët e fundit e mitura ka denoncuar rastin flagrant në pranin e prindërve dhe psikologëve duke treguar gjithçka që ka ndodhur me të për afro 4 vite. Pas denoncimit të familjarëve të miturës, policia ka shpallur në kërkim 43 vjeçarin, si dhe ka ushtruar kontrole për të kapur autorin e dyshuar të kësaj ngjarje. Ekskluzivisht për Euronews Albania, familjarët e Edison Shemos mohojnë akuzat me pretendimin se është i pafajshëm. Për mua jo nuk është as pak e vërtet, me sa e një bashortin tim është i rregullt. Një familjar shumë i rregullt. Për mua janë shpifje. Nuk di se ku duan të dalin. Është e gjitha shpifje. Vjen shpifje nga njerëz të tjerë, nga kryeplaku i fshatit. Nuk e ka kryerë e jap me kshu, me firme, me të tëra, se djali tërë ditë në punë, me fëmijët, me shtëpi, me punë të orë, sa s'ka ku dvejme. E shikoni edhe vetë edhe gjendje si eshte, krate ati e kanë berë. Po të ishte asaj rrugë. Ky me grua, me të martuar, me fëmijë, nuk dyshoj. Sësa e se vërtet, a ju e di pasë. Abuzimi dyshohet se ka ndodhur në një magazin në pronësi të autorit. Ky i fundit ka shfrytzuar miqësinë me familjen e vajzës, duke i mundësuar atij hyrje-dalje në shtëpinë e viktimës. Rastet e abuzimeve seksuale në qarkun e Korçës janë të shpeshta, duke rënditur ndër qarqet me numrin më të lartë të abuzimeve me të mitur. Studio me Sara Demushin, gazetare Euronews Albania. Sara, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Ku janë hetimet për këtë ngjarje në fundit? Tronditse rënë një abuzim prej 4 vitesh me një të mitur pretendohet gjithmonë. Ku, në çfarë pike është policia? Të paktën deri në këtë fazë jemi në fazën që janë pretendimet e të miturës dhe familjarëve të saj, por nga ana tjetër kemi dhe familjen tjetër dhe një person të shpallur në kërkim 43 vjeçarin, për cilin tashmë në fakt policia është përqendruar duke kryer disa kontrole në mënyrë që të bie në gjurmët e tij dhe po ashtu nga ana tjetër për të bërë të mundur edhe për të zbardhë këtë ngjarje, nëse kemi të bëjmë vërtet me një përdhunim, pasi duke parë edhe në të shkuarën, në rastet të ngjashme ku ka pasur pretendime, ka rezultuar e kundërta që nuk janë vërtetuar. E reja është marrë, e mitura është marrë në pyetje në prezencë të psikologut, ku në fakt e ka pranuar një gjë të tillë. Ajo çfarë është një pikë pyetje e madhe, bëhet fjalë për një abuzim prej 4 vitesh, është pse tashmë kjo e mitur ka bërë këtë denoncim, pse nuk është kujtuar më herët, nëse mund ta cilësojmë të tillë. Por nga ana tjetër, një pikë pyetje e madhe është edhe fakti, nëse nuk do të kishim një abuzim, në këtë rast pse 43 vjeçari nuk përballet me autoritetet e policisë, por është në kërkim. E kuptoj. Megjithatë, një thirrje për gjithë fëmijët, vajzat, djemt, të cilët mund të jenë prej abuzimit, sa më parë të denoncojnë te prindrit apo te institucionet policore, sepse kjo është ajo që duhet bëjnë dhe të mos heshtin dhe të mos lejojnë kohën që të hyjë. Parandalimi në kohë? Jo vetëm parandalimi, por dhe në qoftë se ka ndodhur akti, sa do kohë që mund të ketë kaluar, mos të lejojnë kohën që ta mbuloj si ngjarje, por ta thonë, mundësisht në Google, në gjitha faqet, në çdo website, ju mund të gjeni numrat të cilët janë vënë në dispozicion për ata fëmijë që ndjenë të abuzuar, sidomos seksualisht, por gjithmonë nga policia për të pasur, jo vetëm nga policia, nga autoritetet,
ku mosha e mitur e fëmijëve të cilët janë më të predispozuarit për të prekur nga ky fenomen, por siç duket vjen ta kemi prezant ende në shoqërinë tonë fatkesisht. Absolutisht dhe vetëm transparenca dhe denoncimi është zgjidhja më e mirë në raste të tilla. Mirë. Vërtet. Do ndalemi në një ngjarje që duket disi e eklipsuar sepse hyn zgjedhjet e Amerikës në mes, por është një ngjarje ende pasbardhur, që është ngjarja e Shkodrës. Në çfarë pike janë hetimet? Në fakt, edhe pse pothuajse është bërë një javë nga kjo ngjarje, duket se policia është ende në vend numëron, nëse mund ta themi të tillë, për shkak se ende nuk kemi autor të arrestuar, por nga ana tjetër kemi dy persona të shpallur në kërkim, Izmir Sakicën dhe Samuel Trashanin, por më shumë detaje nuk ka pasur. Ajo çfarë është ngritur ditët e fundit janë edhe komunikimet përmes aplikacionit Sky ECC, ku në fakt dalin biseda ku Astmer Bilali komunikon me Bajrin dhe kërkojnë shënjestër të kenë Hamzalicin që në vitin 2020. Pra që 4 vite më parë. Bëhet fjalë se kemi të bëjmë për një atentat të planifikuar para 4 vitesh, ndërsa tashmë vetëm pas 4 vitesh është bërë i mundur ekzekutimi. Por jemi dhe në kushte që kur është bërë diskutimi mes Astmerit dhe Behar Bajrit, të dy kanë qenë të lirë, ndërsa aktualisht janë të burgosur. Dhe më pas i mbetet edhe Spakut, nëse do kemi më pas hetime, pasi aktualisht hetimet janë përqendruar nga policia e Shkodrës dhe prokuroria e këtij qarku, por mbetet për të parë në vijim nëse do të kemi edhe hetimet nga ana e Spak, pasi kemi dy të burgosur të cilët mund të kenë vijuar planin e tyre edhe nga qelit ku ata vuajnë dënimet e tyre për kace. Por kjo mbetet për të parë në vijim se si do të jetë nëse do i kaloj hetimet Spakut apo jo. Sa i përket komunikimeve që kanë zbardhur pikërisht nga aplikacioni Sky ECC, do doja ndalesha tek një fragment i shkurtër ku në fakt Asmer Bilali i thotë Behar Bajrit, ka mundësi me më nxjerr dikush Hamzan, kam fol mram me dikën dhe ma premtoj se ma nxjerr, po shohim inshallah. Ky ka qenë komunikimi që është zhvilluar në vitin 2020 për të bërë ekzekutimin e Hamzalicit, i cili në fakt edhe në dëshminë e dhënë pak ditë më parë të babait të familjes të vëllezërve Lici, Hamza Mustafa Licit, në fakt ky fundit tregon se Hamza Lici nuk kishte faj dhe faji vetëm i tij ishte se ishte vëllai i Ibrahim Licit. Është ajo çfarë më ka mbetur në mendje teksa merret në pyetje nga oficerët e policisë gjyqësore. Nga ana tjetër janë edhe dyshimet, të cilat për personin e tretë, dyshimet pra, ku janë kërkimet apo hetimet apo është hedhur dritë, cili ka qenë personi i tretë që shfaqet në një video dhe nuk dihet se kush është. Në fakt, deri në këtë moment, sa i përket prezencës apo jo në automjet Ibrahim Licit, policia ka nisur disa ekzaminime në laboratorin. Ka dyshohet që është Ibrahim Lici në automjet. Ka dyshime të forta që është Ibrahim Lici, pasi edhe personat të cilët kanë qenë okular në vendin e ngjarjes, dhe që është bërë ekzekutimi i 4 personave tashmë për shkak se fatkesisht bilanci u rrit në ditët në vijim, bëjnë me dije se personi i tretë ndodhej në automjet dhe madje ka nxjerr edhe trupin e pajetë të Hamzalicit dhe ka tentuar që t'i japë edhe frymarrje artificiale për ta sjellë në jetë, por ka qenë e pamundur sepse për shkak të plumbëve ka ndëruar jetë në vendngjarje. Këto janë marrë gjithashtu me rezerva nga ana e policisë, janë duke hetuar përveç pistës, përveç zonës në cilën në fakt kanë qenë, edhe ka hasur shumë probleme grupi hetimor për shkak të kodimit të kamerave të sigurisë. Tashmë qyrja e kamerave të sigurisë është bërë jo vetëm në zonën e Dobraqit, por në të gjithë territorin e Shkodrës, për vetë faktin për të kuptuar se cila ka qenë lëvizja automjetit tip Range Rover i përdorur ky nga atentatorët, ndërsa nga ana tjetër janë bërë edhe verifikimet sa i përket mjetit në cilën i cili drejtohej nga Hamzalici, i cili nuk rezulton në emër të tij, por të një personi tjetër i cili ka lidhje me Hamzalicin dhe Arlind Bushatin. Por do doja të ndalesha edhe tek një detaj tjetër, sa i përket komunikimeve të Sky ECC, në një moment në komunikime që bën Bilali me Bajrin, përmendet dyshohet se është emri i Arlind Bushatit, ku në fakt teksa më herët ai ka kërkuar që të nxjerr në prit, domethënë të gjejë një person për ta nxjerrë në prit Hamzalicin, ka dyshime se mund të jetë pikërisht edhe Arlind Bushati, personi i cili mund të ketë nxjerr në prit pikërisht Hamzalicin, por këto siç e theksova, përveç dyshimeve që ka policia, janë duke marrë me rezerva të gjitha pistat e mundshme të hetimit për të kuptuar për prezencën e personit të tretë në automjet, e po ashtu edhe lidhjen
nëse kemi të bëjmë me lidhje të bajrave me Ajlind Bushatin. Edhe duke u nisur nga ana tjetër, atentati i dështuar i pak ditëve më parë, më konkretisht një muaj më parë, edhe pse në fakt ka rastisur që në atentate të tilla të ndodhë të bllokohet arma, mund të ketë qenë kjo një mënyrë për të inskenuar gjithçka që të vinte më pas deri në atentatin me ekzekutimin e 4 personave, ku një guxim shumë i madh i këtyre personave, të cilët tentuan që ta ekzekutonin në mes të qytetit të Shkodrës, në një zonë të frekuentuar nga shumë qytetarë, po ashtu edhe në një orar i cili në fakt kishte shumë lëvizje, por të gjitha janë duke u verifikuar nga grupi hetimor. E qartë, ajo që dihet është që ka qenë një ekzekutim shumë i ashpër, i stilit mafioz, për rreth 150 deri në 300 metra, është goditur me breshrin nga një makinë tjetër që ka qenë në lëvizje. Mbas shpinës së Sara dhe Mushit, ju shikoni se çfarë dëmi ka bërë automjeti që ka përplasur motorin me dy personat që ishin në të, është shëmbur. Do të thënë është prerë një nga shtyllat e tensionit. Në vengjarje, është shëmbur komplet muri, pra është një ndër duket një atentat i mirë menduar për mos të shpëtuar askush që ka qenë automjet. Pra, edhe në qoftë se do të jetë një pistë që dikush duhet ta nxirrte në prit, edhe me atë njeri në këtë moment nuk është kursyer asfare dhe në qoftë se ka qenë. Pra, vetëm nga kjo që lexojmë nga skena e krimit apo jo? Në fakt në skenën e krimit janë rikthyer për herë të dytë grupi hetimor pasi ngjarja u regjistrua mesditën e 30 tetorit, por edhe një ditë më pas teksa ne kemi shkuar në vendin e ngjarjes, ka qenë e rrethuar ende me shiri të paktën deri rreth orës 10 të datës 31 tetor, ku grupi hetimor ka arritur të sigurojë sërish gëzoja të reja për shkak të çitjes që kanë bërë ekzekutuesit. Dyshohet deri në këtë moment që numri të jetë më i madh se 3, të paktën në automjet kanë qenë 3 persona, ndërsa më pas janë ndihmuar për t'u larguar edhe nga vendi i ngjarjes dhe deri në këtë moment ende policia nuk ka gjurmë të ekzekutorëve, por nga ana tjetër gjithashtu ajo çfarë vjet re është dyshohet se përveç makinës Range Rover të ketë qenë edhe një tjetër automjet, por të gjitha këto janë duke u verifikuara, siç e thash dhe më herët, për shkak të mungesës së aksesimit të pamjeve filmike të kamerave të sigurisë, të cilat nuk ishin të pakta në zonë, duke qenë se majsa ne kemi arritur të futeshim në zonë për të kuptuar më shumë mbi të gjithë lëvizjen, bëhet fjalë për një distancë e cila janë ndjekur nga 150 deri në 300 metra deri në momentin e ekzekutimit të pikërisht të këtyre personave, duke nisur nga fakti që mund të ketë qenë i pranishëm Ibrahim Lici, mund të kemi një tjetër drejtim të personave të cilët kanë dashur. Sistemi Teams, çfarë thot në lidhje me lëvizjen e personave të dyshuar apo emrit konkret? Paktën sa i përket sistemit Teams, personat të cilët përmenda më herët, personat të dyshuar Izmir Sakica dhe Samuel Troshani rezultojnë të jenë brenda territorit shqiptar, të paktën në mënyrë legale, ilegale nuk mund ta themi, por më herët në fakt kanë qenë të shpallur në kërkim edhe për shkak të një ngjarje të mëparshme të ndodhur në gusht të këtij viti ku kanë pasur shkëmbim zjarri mes tyre dhe vëllezërve Andrea Aleksandër Prendi, duke qenë se që nga gusht ishin të shpallur në kërkim për një ngjarje tjetër, policia nuk kishte rënë në gjurmët e tyre, më pas i shtohet edhe ngjarja e fundit, ndërsa sa i përket Ibrahim Licit, teksa është marrë në pyetje, siç e theksova më herët Mustafa Lici, është edhe një nga pyetjet që oficerët e policisë gjyqësore i bëjnë Mustafa Licit, është edhe fakti për se ku ndodhet Ibrahim Lici dhe Mustafa Lici pohon se ai ndodhet në Turqi. Por tashmë kjo mbetet për të parë, nëse kemi të bëjmë pikërisht me vendodhjen e tij për shkak se ai ka kërkuar edhe azil politik në këtë shtet dhe nuk dihet nëse mund ta përfitoj pasi ndodhet në masën arrest shtëpie pasi më herët është arrestuar, por i mbetet verifikimeve të ekspertizës më pas që do të bëj edhe sa i përket tre armëve të cilat janë gjetur në automjetin tip Benz që drejtohej nga Hamza Lici, për cilën edhe aty ngrihen dyshime nga ana tjetër se pse në këtë mjet gjendeshin pikërisht tre armë dhe dy persona, nëse nuk ishte i pranishëm personi i tretë, ndërkohë nga ana tjetër në automjet janë sekuestruar edhe aparatet celular dhe disa dokumenta të cilët ndodheshin në mjet. Mjeti me targa kroate bëhet me dije se ka një vit që qarkullonte në zonën e Shkodrës dhe nuk është përdorur vetëm nga një person, por e kanë përdorur disa persona. Për Hamza Licin, të ndodhej në Dobraq, që është një zonë ndaluar, dhe
nuk dihet se cila ka qenë arsyeja për cilën po kalonte pikërisht në këtë zonë, pavarësisht se Mustafa Lici në dëshminë e tij, të cilën oficerët e policisë gjyqësore e kanë marrë në ambientet e banesës së tij pasi nuk ka qenë në gjendje të shkonte në komisariat, në drejtorinë e vendore të Shkodrës për dhënë dëshmi, ndërsa i pyetur nëse kishte emra konkret, ai shprehet se ka disa dyshime, por në këtë moment dhe në këtë gjendje që ndodhem, nuk mund të jap emra. Por mbetet për të parë, nëse grupi hetimor do ta marrë sërish në pyetje dhe nëse do kemi diçka tjetër. E kishte idenë pse i biri po kalonte pikërisht në këtë, po kalonte vijën e kuqe duke hyrë në Dobraç. E saktë është ajo që thoni, vija e kuqe është për familjen Lici. Ai shprehet se do shkonin në Podgoricë së bashku me Arlindin dhe shpjegon edhe miqësinë e tyre, duke nisur që nga babai i Arlindit, Xhemal Bushati, tregon që janë miq të ngushtë, por nuk jep më shumë detaje edhe për shkak të gjendjes edhe grupi hetimor ka rritur emocionalisht. Patjetër, është marrë disa ditë pas ngjarjes, nuk është marrë në pyetje ditën që ka ndodhur ngjarja për shkak të gjithë situatës dhe nga ana tjetër, duke rënduar edhe për vetë faktin që dyshimet që janë ngritur për prezencën e Ibrahim Litit, pavarësisht se ai është treguar i prerë që ndodhet në Turqi. E kuptoj. Një ngjarje me shumë gjurmë, një ngjarje që ka shumë prova, fakte, ka shumë zhurmë, ka shumë materie, dhe atje ku ka materie patjetër që ka gjurmë, edhe balistika këtë e di më mirë se kushdo. Por presim të shohim nëse do të ketë autor apo do të jetë një ngjarje pa autor, kjo pritet për t'u parë. Unë falenderoj shumë Sara që ishe në studio e gjithmonë e mirëpritur këtu. Mirë, një hapësirë shumë e shkurtër publicitare kemi pas pak.
formaliteti në parlament. India riktheu qetësinë në kuvend. Deputetët e përjashtuar demokrat nuk u ndaluan të hynin në sallë pasi një ditë më parë gjykata administrative shkallës së parë e hoqi përjashtimin e gjatë nga jeta parlamentare. Vendimi i drejtësisë u dha argument opozitarëve që ta akuzonin kryeparlamentaren Elisa Spiropali se vendimi për të përjashtuar nga 40 deri në 60 ditë ishte në kundërshtim me rregulloren. Do duhet ndjeni turp, turp dhe vetëm turp e si shejm përgjegjësie për ato që i keni bërë kësaj sallet kuvendit. Do duhet t'jepni dorëheqjen ti e para nga funksioni i kryetares kuvendit, sepse për opozitën ti nuk mund vazhdosh më të ulesh në atë karrige. Ne kemi një standard tjetër, pavarësisht një flagrance në një vendim të gjykatës administrative që shbën apo deformon një vendim të sekretariatit etikës, ju sot jeni këtu dhe ne nuk po djegim sot karriget tona për të protestuar apo për të revoltuar ndaj një vendimi gjykate. Qofse mendoni se duke djegur karriget ju do të fitoni një vot më shumë, digjini prap. Prap do dënoheni, sepse ju dënon rregulloria, ju dënon ligji. Në akuzat për përjashtim të padrejtë ishte edhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, që u akuzua nga opozita se në shkelje të ligjit urdhëroi futjen e policisë së shtetit në parlament. Në pikpamjen e analizës psikokriminale që un kam për shkak të detyrës, ti hynte njerëzit recidivist përsëritës gënjeshtare. Policia e shtetit ka bërë detyrën të detyrohet Garda e Republikës, një tjetër institucion varësinë me ministrisë brendshme, të marrë në mbrojtje deputetët nga luna e policisë kriminale që ke ndërtuar ti, dhe ai drejtori që ti se doje, se në fakt ti doje ushtarin e bandës Troplinave me shok, po ta detyruan një band tjetër ta kishe dhe ta propozoje si drejtor të përgjithshëm. Dakord? Bajram Begaj, presidenti i vendit, ishte arsyeja tjetër që përplasi shumicën socialiste me pakicën demokratike. Presidenti i Republikës qëndroi larg fushatës zgjedhore e të mos shitet për dy leje ndërtimi për ndërtuar dy vila për dy djemtë të tij. Se Edi Rama ja jep, po opozita janë zgjedhur nga hundët. Ky është paralajmërimi im sot për presidentin. Me që na kërkove, kemi respekt për Bajram Begajin. Ndërsa normaliteti u rikthye brenda mureve të parlamentit, demokratët premtojnë se nuk do të dorriqen nga aksioni i tyre. Vetëm mosbindja civile për t'ju kryer si sekti më i yndyrë i njerëzimit që ka shkelur në trojet shqiptare. Sekti i lindjes. Harrojeni, a disi na duken ju si mizda të gjithë. Një magazin me bojra në Shkodër është përfshirë nga flakët. Mëngjesin e sëintës, shtëllungat e tymit kanë mbuluar qiellin e qytetit të Shkodrës pas flakëve të rëna në një ndërtesë disa katëshe. Flakët e zjarrit kanë përfshirë një magazin që ndodhet në katin e tretë të një banese në lagjen Xhabie në qytetin e Shkodrës. Ka qenë ndërhyrja me njëhershme e forcave zjarfikse që ka vënë nën kontrol situatën, ndërsa fatmirësisht raportohet vetëm për dëme materiale. Magazina ka qenë e paisur me lëndë bojra, por dhe lëndë të tjera ndërtimit, të cilet me njëherë pasi ka rënë flaka, janë ndezur duke shkaktuar për disa qaste një vatër të madhe zjarri, që ka shkaktuar edhe panik dhe frikë tek banorët, por fatmirësisht ka qenë ndërhyrja e forcave zjarfikse se cila ka bërë mundur neutralizimin e situatës. Ende nuk dihen shkaqet e zjarrit, edhe pse dyshimet fillestare bien mbi një bombul gazi e cila dyshohet se ka marrë flakë si pasojë e rrjedhjes së gazit. Ndërkohë, policia ka nisur hetimet për të zbardhur të vërtetën. Tregjet e shumicës për fruta perimet janë vënë nën hetim për sjellje antikonkurruese. Autoriteti i konkurencës ka nisur hetim të thelluar për tregun e grumbullimit dhe shitjes me shumicë të frutave perimeve në Tiranë, Elbasan, Berat, Fier dhe Korçë. Këto tregje kanë sjellje antikonkurruese, si pasojë marrëveshjeve ose praktikave të bashkërënduara ndërmjet dy ose më shumë ndërmarrjeve që operojnë në tregun e grumbullimit dhe shitjes me shumicë të frutave perimeve. Ky konkluzion doli në pa pas analizimit të strukturës së tregut, integrimit vertikal, sjelljes së ndërmarrjeve grumbulluese dhe diferencave të mëdha në zinxhirin e vlerës së produktit nga prodhuesit, grumbulluesit, shitësit me shumicë deri te konsumatori fundor. Hetimi do të përfshijë periudhën kohore 1 janar 2023 deri më 30 shtator 2024. Vitin e fundit janë në rritur kërkesat për leje qëndrimi në Vlorë nga shtetasit e huaj.
Nga viti në vit, Vlora po ndryshon strukturën e shërbimit në turizëm, duke kërkuar fuqi punëtore nga shtetet të tjera. Këtë fakt e tregon numri në rritje të huajve që bëjnë aplikime për leje qëndrimi në zyrat e drejtorisë rajonale të Vlorës. Mbi 2000 shtetas tuaj kanë bërë kërkesë për të pajisur me leje qëndrimi unike pranë zyrat të AKP Vlorë. Një pjesë e tyre janë refuzuar për shkak të mungesë dokumentacionit. Në 10 muajt e këtij viti, aplikimet janë trefishuar për leje qëndrimi. Specialisti i emigracionit në Vlorë shpjegon me detaje procedurën që ndjekin të huajt. Ne trajtojmë vetëm pjesën e miratimit të punësimit si dokument pune që u duhet tyre shtetasve për të pajisur me leje unike. Kryesisht aplikimet ka qenë nga shtetasit e vendeve të Turqi, Egjipt, Myanmar, Ugandë. Kërkesat më të shumta kanë qenë gjatë periudhës së verës, çka nënkupton se shumica shfrytëzojnë sezonin turistik për të punësuar. Kulmi këtyre aplikimeve ka qenë rreth periudhës maj deri në gusht, dhe periudha kori gusht ka qenë fluksi më i madh i aplikimeve. Dhe këto aplikime kanë qenë kryesisht në sektorin e turizmit, të fasonerisë, të ndërtimit dhe të peshkimit. Një pjesë e tyre të cilët nuk plotësojnë kriteret ligjore, dokumentacionin përkatës, janë refuzuar si aplikime. Mungesa e fuqisë punëtore ka detyruar shumë biznese të kërkojnë punëtor jashtë vendit. Kjo ka sjellë rritjen e kërkesave për të pajisur me leje qëndrimi unike në Vlorë. Gjetjet nga monitorimi strategjisë kombëtare të shëndetësisë ka krijuar ndasim mes ekspertëve dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Prezentimi i gjetjeve nga monitorimi që shoqata Together for Life i ka bërë strategjisë kombëtare të shëndetësisë ka mbledhur në një tryezë ekspert përfaqësues të organizatave ndërkombëtare dhe vendase, si dhe drejtues të instancave shtetërore shëndetësore. Ajo që bie në sy që në fillim, që është dhe problemi më i madh në fakt, është nën financimi i shëndetësisë. Në nivele 18% më pak se sa janë parashikuar në vetë strategji, në vetë dokumentin strategjik. Një buxhet i ulët do të thotë kosto më të larta për xhepin e pacientëve. Shqipëria ka nivelin më të lartë pagesave nga xhepi, që shkon në nivelin e 59.7%. Ndërkohë që vetë strategjia parashikon që ky nivel të ulët deri në 40% në vitin 2025, që është e paarritshme në fakt. Zëvendës Ministri e Shëndetësisë Mira Rakacolli tha se raporti ka pasaktësi, pasi është parë vetëm një pjesë e buxhetit, ndërsa sqaroi se aty bashkangjitet edhe buxheti nga sigurimet dhe një pjesë nga buxheti i Ministrisë së Mbrojtjes për shkak të varësisë së spitalit të traumës. Buxheti varësorit në vitin 2020 ka qenë 7 miliardë diçka, nga kontributet ka qenë 13 miliardë, ndërsa në vitin 2024 ku ka qenë nga buxheti ka qenë 5 miliard pra 2 miliard më pak, por nga kontributet ka qenë 20 miliard. Pra në total, jo që nuk është ulur, por është rritur dhe rritja, po ta shikoni, është 27%. Sipas raportit hartuar nga shoqata Together for Life, Shqipëria rezulton vendi i fundit në rajon sa i takon shpenzimeve për shëndetësinë dhe i pari për pagesat nga xhepi. Ndaj ato kanë rekomanduar që të ketë rritje të buxhetit për shëndetësinë dhe mirë administrim të ardhurave. Gjysma e fëmijëve në botë përjetojnë të paktën një formë të dhunës fizike, seksuale apo emocionale. Dhuna që ushtrohet ndaj fëmijëve është në shifra alarmante. Të dhënat globale të publikuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë flasin për mbi 1 miliard fëmijë të moshës 2-17 vjeç, të cilët përjetojnë të paktën një formë dhune. Rreth 3 në 5 fëmijë ndëshkohen rregullisht fizikisht në shtëpi, ndërkohë që 1 në 5 vajza dhe 1 në 7 djem përjetojnë dhunë seksuale. Kjo situat ka bërë që më shumë se 100 qeveri të mblidhen në të parën konferencë ministrore me qëllim angazhimin për t'i dhënë fund dhunës ndaj fëmijëve, përfshirë edhe asaj brenda shtëpisë. Më shumë se gjysma e fëmijëve në botë përjetojnë një formë dhune, përfshirë keqtrajtimin, ndëshkimin trupor, ngacmimin, abuzimin fizik ose emocional, si dhe dhunën seksuale. Dhuna ndaj fëmijëve shpesh ndodh prapa dyerve të mbyllura dhe mbetet e paregjistruar. OBSH vlerëson se më pak se gjysma e fëmijëve të prekur tregojnë se kanë përjetuar dhunë dhe më pak se 10% marrin ndihmë. Dhuna ndaj fëmijëve është një shkelje e rëndë të drejtave të tyre dhe rrit rrezikun për probleme të shëndetit afatshkurtër dhe afatgjatë. Për disa fëmijë, dhuna çon në vdekje ose lëndime të rënda. Çdo 13 minuta një fëmijë ose adoleshent vdes si pasojë vrasjes, duke rezultuar në rreth 40.000 vdekje të parandalueshme çdo vit. Për të tjerët, dhuna sjell pasoja të rënda,
si ankthi, depresioni, sjellje rrezikshme si përdorimi substancave dhe ulja arritjeve akademike. Makina e parë e prodhuar në Poloni gjatë epokës sovjetike pas luftës së dytë botërore është ekspozuar për herë të parë në Varshavë pas 73 vitesh. Makina e parë e prodhuar në Poloni në epokës sovjetike pas luftës së dytë botërore doli në një ekspozit pranë Varshavës pas u gjurmua në Finland gjatë dekadave të kërkimit dhe u ble pas vitesh negociatash. Makina e cila shfaqet për herë të parë pas 73 vitesh i përket periudhës së nënshtrimit të Polonisë pas luftës ndaj Bashkimit Sovjetik të sunduar nga komunistët. Makina ju dha për herë të parë marshallit të ushtrisë sovjetike, i cili shërbeu si ministër i mbrojtjes së Polonisë pas luftës për të vullosur varësinë e vendit nga Moska. Ajo përfundimisht u zbulua në posedimin e familjes së shoferit finlandez të makinave Rauno Altonen. Megjithse historia e makinës mbetet e paqartë, u deshën më shumë se 2 vjet negociata për të marrë ato mjetin nga pronarët finlandez. Ngjyra origjinale e makinës është nuancë kafeje që ishte në modë në vitet 1970 dhe sipas mediave të huaja ajo është përdorur intensivisht. Fabrika që ka prodhuar këtë makinë është dukur. Fabrika FSO u ndërtua fillimisht në fund të viteve 1940 për të prodhuar makina italiane Fiat 508 dhe 1100, por udhëheqësit sovjetik në Moskë kundërshtuan lidhjet me një kompani perëndimore gjatë luftës së ftohtë. Ata urdhëruan që prodhimi të bazohej në makinat pobeda të Bashkimit Sovjetik, me Moskën që ofronte teknologjinë dhe linjat e prodhimit. Makina tani bashkohet me automjete të shumta historike të muzeut. Prej më shumë se 2 javësh në qarkun e Gjirokastrës ka nisur puna për restaurimin e urave të gurta mesjetare me qëllim rrjetëzimin e tyre. Në zonën e Gjirokastrës dhe Përmetit po ndërhyet për restaurimin dhe kthimin në identitet të disa urave të gurta, monumente kulture me vlera historike dhe ndërtimore. Punimet që po kryen synojnë evitimin e dëmtimit të këtyre monumenteve gjatë stinës së dimrit dhe rrjetësimin e vlerave të tyre. Po restaurohen 3 ura të cilat kanë qenë problematike në njësinë tonë. Ja është problemi i qëndrueshmërisë së urave, të cilat nëse nuk do të ishte bërë kjo investim, ato do të kishin probleme gjatë dimrit që vjen. Ura e parë është ura e Zezebilit. Kemi urën e dytë, ura e Kordocës dhe ura e tretë është ura e fshatit Bënjë nëpërmjet. Pjesa më e madhe e punimeve po realizohen nga mjeshtrat Gurskalitës në përputhje me vlerat ndërtimore dhe arkitektonike të urave prej guri. Mundohemi të zgjedhim ato gurët më të vjetra që kanë ekzistuar dhe më vonë do të pastatemi me të reja. Këto standardet janë në bazë harkut ekzistues. Kemi ecur në bazë harkut ekzistues, kemi bërë kaluposjen dhe në bazë asaj do ecim. Restaurimi i urave mesjetare synon dhe evidentimin e vlerave të tyre duke i kthyer në pika të vizitueshme për turistët. Këto ura janë monument kulturore kategori e parë, të cilat kanë një shumë të madhe në të gjithë territorin. Ura e Zezebilit është një urë historike në qytetin Gjirokastrës dhe kërkohet shumë nga turistët për arsye se nga duke lexuar historinë e kësaj ure dhe të tre urave të cilat janë në këtë zonë, turistët janë shumë të interesuar për të vizituar. Ndërkohë do të nis puna edhe për restaurimin e urave të gurta të fshatrave Haskov dhe Glin, duke mundësuar shmangjen e dëmtimit të tyre. Përgjatë këtij viti, strukturat e trashëgimisë kulturore në Gjirokastër kanë kryer një sër ndërhyrjesh për restaurimin e monumenteve të kulturës. Kapiteni i kombëtarës shqiptare Berat Gjimshiti është përzgjedhur nga kompania Sofascore në formacion e javës në ndeshjen e katërt të luajtur në Champions League.